Departamenti i tregtisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka njoftuar së fundmi se ekonomia amerikane u ngadalsua dukshëm, por nuk u rënua në 3 muajt e fundit të vitit 2020. Një vit ky ku pandemia uli dhe reduktoi gati të gjitha veprimtaritë e bizneseve në Shtetet e Bashkuara. Ekonomia më e madhe në botë u rrit me 1% në periudhën në tetor dhe dhjetor, por një nivel i ulët krahasuar me 3 muajt e mëparshëm kur ekonomia kishte një shifër rritje prej 7.5%. Sipas ekspertëve dhe studiuesve, ekonomia amerikane përgjatë vitit të 2020 ra me një shifër 3.5% krahasuar me vitin 2019. Përgjatë vitit 2020, ekonomia ra ndjeshëm, por jo aq sa parashikonin ekspertët dhe studiuesit. Ndërkohë, sipas ekonomistëve, ata parashikojnë se do të ketë një rimëkëmbje përfundimtare në vitin 2021, pra në vitin që jemi tashmë, veçanërisht në gjysmën e dytë të këtij viti, pasi miliona persona do të jenë vaksinuar. Ndërkohë, studiuesit thonë se një përmirësim ekonomik mund të ketë filluar që në muajin janar, kur ish presidenti Donald Trump paraqiti dhe nënshkroi një paketë të ndihmës ekonomike prej 900 miliard dollarësh. Nga ana tjetër, edhe presidenti i ri Joe Biden ka paraqitur dhe ka kërkuar që të aplikohet edhe një paket për rimëkëmbjen ekonomike që ka një shifër prej 1.9 trilion dollarësh. Një paket kjo që parashikon rritjen e kompensimit në rast papunësie deri në muajin shtator të 2021-shit, si dhe parashikon ndihmë financiare me një vlerë prej 1.400 dollarë për çdo amerikan që ka të ardhurat të ulta ose që është i papunë. Ndërkohë, nga ana tjetër, zyrtarët e Departamentit të Punës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë dhënë edhe një tjetër detaj lidhur me ekonominë amerikane. Ata thonë se javën e kaluar 847.000 persona kanë aplikuar për të marrë pagesën e papunësisë, një shifër kjo që ka rezultuar me 67.000 më pak krahasuar me javën paraardhëse.